fundit, shpejtë se s'kemi kohë. Leave my head alone. Leave me alone. Do të luaj. Just stop us kejoni era, më duhet ti. Çifa, çifa, më mistret, më mistret. Çifa, më çifa. Do të luaj, do të luaj. Kush ka një kafshë të tillë, kush e kupton që duan tuajin? Kush ka një kafshë? Kap kapelen Putin e të njëjërë mora Putin. Kush ka një kafshë në shtëpi dhe disa kafshë në punë shumë i lumtur. Un për shembull qenit tim Zigit ja mora një ditë pultin nga stomaku i parë. Kujt? Zigit, qenit tim ja mora pultin nga stomaku, do të thonë i kishte mbritur stomakun. Ja ndora. Pultin e televizorit. Un kisha një pal nga këto kufjet e jashme pa. Me wireless. Veja njërën, plejoja dhe gjoja ke barë ku qenit. Ton, don, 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 më gjithë muzikën, që tërë kisha. Êshtë për ta marë qenin, për ta fukë. Florida, që kishë ti ku përflisja unë? Se që thashun? Me kufjat, me këtë qeshe. A, okej. Okay. E disë jam për të dyja, të qmëndura. Janë të qmëndura pas humorit. Desi për humor. A vashë, Florida, a vashë. A vashë. Do të bëhet edhe, do të bëhet refleks edhe. Kur të dalë në rrugë. Ua, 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 na fut. O Zot, na sill një publicitet. O Zot, fut një publicitet të rëndësishme këto. Që të thonë pak. Publicitet, kjo është shpejt, shpejt, shpejt. Larg budallëzën. Atë mor sa tjetër, elhamdulillah.